Jo krejt makinat që i bien ka kjo patrull policore kalojnë pa undaluar. Nga sësit i disave prej tyre kam pun me forcat e rendit këtu në Mitrovicë të Veriut, të cilet atyre u kërkojnë patent shoferët. Kusht të tillën e ka ilegal të lëshuar nga autoritetet serbe ka pasoja nga hëna 26 gushtit. Kjo me që të premte në javës së kaluar, skadoj afatit që qytetarët kryesisht të komunitetit serb, ato t'i konvertojnë në të Republikës së Kosovës. Pos në qytet, kontrole pati edhe në rrugët magistrale. Kontrole nga policia Kosovës po zhvillohen edhe në këtë pikë statike cila ndodhet në magistralen e cila shpije për në Leposavić. Kushdo nga shoferët e cili hase duke vozitur me patent shofer ilegal të Serbis, a i mund të dënohet nga 500 deri në 1500 euro. Por për dënimet të tilla spati nevojë të paktën deri në orët e pasdites kur klanit ja konfirmoi këtë policia. E kam konfirmuar me këtë komandant të stacionit që nuk ka asnjë etiket të shqiptuar, do të thotë nuk kem persona të hasë që kanë një hasë të vozitur për të vërë me shpatën të stacionit të legal. Në procesin që nisi më 9 maj u konvertuan gjithsej 6509 patent shofer, të tillë më së shumti pati nga 4 komunat veriore. Procesi u përshëndet edhe nga Bashkimi Evropian derisa u vlerësua si i rregullt dhe i domosdoshëm që qytetarët të pajisen me dokumentet e Kosovës.